10 vitet e fundit, unë tash jam, do me thonë, nuk shkoj në parahengje me këndu. Nuk përshkan, po. Po, a periudhën e ma farshme, shumë kom sakrifiku, kemi mungu për ditlindjet fëmijëve, kemi mungu për ahengje familjare, kemi mungu për festa komtare, fetare. Vjetore, po. Po, kemi mungu shumë. Më kujtohet një vetë kemi qenë në Gjermani, kur djali e ka pas ditëlindjen, po gjdoherë ka qenë ajo, ajo se kur të vim, na të vim diqka, ta vim një dhura. Edhe, po, nona ime ndjes të pas, me gjithë që unë jam tërhjek prej kësaj, sepse unë kur punsova në kompaninë e sigurime e siguria, ishte shumë e vështirë me mbaj dy poste. Po. Por nana ime ndjesë po asta ajo më ka pas thonë njëherë, oj nanë, po këta fëmijë në moshën e adoleshencës, mm-hmm. ti kur po del jashtë, po del jashtë me 6 javë, po del një të dytë, jo veç jo te, vestej, po ju mungon një dy prend, ju po doni me ju lanë pare, na nuk mui me për cilë fëmijën ka po shkojnë me, me i shpenzu këto, me qëfa shoqnije po shkojnë, me qëfa rreti po gjindën. A ka qenë mirë se njeri u pare nuk më gjihet korë. A ka qenë mirë me u tërhek t'i pak rrëvesh zoje skenës. Pa. Shka në për vitatri, kënda, kam në për televizione, në për bon projektet ndryshme, videoklipe, e jo me mungu shumë fëmijëve. Për arsye se ndoshta krejt atë fitim që ti ki me pas, kemi mundu e me me jau këthy, me investu në fëmi, s'kemi këthy fëmi në gjendjen e papë ma parëshme. Kur të nëllë është me analizua, jo ka qenë shumë një këshirë e mirë, sepse unë shumë një me të nashëm me fëmit edhe me sukseset e fëmive të një mesaj shumë i mirë kë Ganimete, sepse nga njerë dinamizmi po na merë për para dhe po harrojmë që duhet jemi pak me une, për toke. Unë e punoj që 22 vjet tash banë që shonë në kompaninë e sigurimeve siguria që është pronar Begjet Pacolli, që i falenderojmë për jetë e matë se nga ka përkra, po jo veç onë, po e gjithë kompania se është kompani kosovare, është kompani që nga ka nejtë shumë ofër dhe nga ka mbajtë në kam, po edhe për mu ka investu në fillimet e kur kom fillu me punu ka investu në një projekt, kështu që i falenderona shumë.